Faleminderit, domnul pretor, të ndëruar kolegë deputet, të ndëruar qytetarë të Republikës së Kosovës. Kjo seancë sot është thirrur me qëllimin e qartë që institucionet e Kosovës të marrin përgjegjësinë për të mbështetur dhe forcuar institucionet e sigurisë të Kosovës, policinë e Kosovës, ushtrin dhe akin. Sepse në kufi ne kemi një fqin, një armik, që ka synime territoriale dhe e vendit ton, që enda nuk ka hequr dorë nga qëllimet e saj agresiore dhe e Kosovës. Ne kemi qenë të vetëdijshëm dhe jemi dhe sot të vetëdijshëm se kush është Serbia dhe çfarë qëllime ka. Prandaj në këto 24 vite të liris, kemi investuar në forcimin dhe profesionalizimin e institucioneve të siguris dhe këtë kemi bërë bashkë me partnerët tonë ndërkombëtar. Andaj nga qershori i vitit 1999, kur Serbia është prezant nga trojet tona të okupuara, çizmja e ushtarit Serbis, e policit Serbis, nuk ka shkelur kur asnjë në Kosovë deri me 24 shtator 2023. Për herë të parë, pas lirimit, në vitin 1999, çizmja e ushtarit e paramilitarit Serbis ka shkelur në Kosovë me 24 shtator 2023 me Albin Kurtin qeveri. Çizmja, uniforma dhe mjetet e motorizuara të Serbisë kanë hyrë në Kosovë dhe janë përballur me policinë e Kosovës me 24 shtator 2023 kur Albin Kurti është në qeveri. A është kjo rastësi që me këtë qeveri në krye Serbia mori guzimin që ta fus qizme e saj, mjetet e motorizuara saj, uniformen e saj në Kosovë? Ashtë rasi. Ka dhe si e mori sërisht guzimin Serbia që tjetë me uniform dhe me mjetet e motorizuara në Kosovë? Kjo qasje, e qeveris e ka sjellur qizmen e Serbis sërish Kosovë. Atë qizme, atë uniform, atë mjetet të blinduara, që kanë bërë masakra në Kosovë, që kanë futur të merren e fëmijëve e të poplit Kosovës, i kena pa me 24 shtator në Bojnsk. Janë djemt e ushtrisë lirimtarë të Kosovës në uniformën e policisë dhe janë polist e ri të Kosovës me idealin e atyre djemve që sërish e përzënën Serbin nga Kosova dhe qizme në saj dhe i sekuestruan mjetet e blinduara të Serbisë në teritorin e Republikës Kosovës. Nuk do të hyjë të bëj analizë se sa dhe si është shkelur marveshja Kumanovës, por si dhe qëfar e si dhe qizme në Serbisë sërish Kosovë, dhe si dhe qëfar dhe pse sot qeveria sështë tu dhe pse sot ta që kanë marë pushtetin me udhëheq abstenoj nga detyrat e tyre kushtetuese për të forcuar edhe më shumë policinë e Kosovës, pse abstenojnë, pse dolin disa matrapaz politik, që në kohën e luftës, nuk i ka në loqani Atlantik të ikë, e tash dolin edhe shesin patriotizm 24 vjetë pas luftës. Ata dojme nga të regu neve kushë Serbia, na që e ka në vujtë, me
gjakun, me sakrificin, me mundin ton. Ata sot dole me të regu se kush o Serbia. Se s'me di shumë na kush o Serbia. Po e kena dit kush o Serbia edhe të naletën. Pra da e të kena përzon këto. E kena dit edhe forcen. E kena dit edhe forcen e Serbis. Pra da e kena kërku alat. Dhe me alatet e kemi përzon Serbin përfundimisht nga këto. Nëse Albin Kurti në opozit ka goditur policinë e Kosovës edhe me mjetet forta e duke i lënduar mbi 250 polic në protestat politike të vetëvendosjes për kauza të cilat i harroi momentin që ulën në karrigën e kryeministrit. Nëse s'ka qenë i vetëdijshëm atëherë për rëndësinë dhe përgjegjësinë e institucioneve të sigurisë, sot duhet të reflektoj dhe të vetëdijsohem për të mbështetur policinë, për të mbështetur ushtrinë, për të mbështetur AKI-në. Është domosdoshmëri për të siguruar institucionet tona të sigurisë, për të mbrojtur nga ai që është armiku ynë i përbetuar dhe që ka synime territoriale dhe agresore ndaj Kosovës. Sot nuk mund të arsytohet kjo çësje. Nëse të kaluarën është goditur policia me qëllim që duke goditur policinë goditet edhe qeveria e kaluar, sot duhet të reflektoj për të mbështetur policinë dhe institucionet e sigurisë, jo vetëm në aspektin financiar, jo vetëm në aspektin e mjetëve ushtarake, e luftarake, por edhe për të motivuar policët, për t'i motivuar ushtarët, për t'i motivuar punëtorët e AKI-së dhe institucioneve tjera sigurisë, që atë me e bëjnë detyrën e tyre me përgjegjësi të lartë. Motivi është shumë i rëndësishëm në betejë të tilla. E keni parë me 24 shtator motivin e policisë Kosovës. Por nuk mundet kjo qeveri, këtë formë, mbi gjakun e afrim bunjakut me përfitu politikisht e musmarë me mbështet institucionalisht policinë e Kosovës. Nuk mundet Albin Kurti me vazhdu me logjikën cilën ka operu si opozitor që të merë ca vota në gjakun e të tjerve. Ose një presidente e cila e ka bo lomë të nahont e shkon dorkën e lomës me e bo në kampin e njësi speciale. I unë kurajaj dhe Eduard Rokas qëndrimit dinitaz të policis që refuzuan që mo u bo pjesë e një lome darkës, lomes një presidente që bashkën të na unë lome ka bo. Nuk shkon kjo lëzik shtu. Pse aftënon sot mazhoranca divizjave vendosje nga mbështetja për policinë. Nuk jem të i bo politik me këtë punë. Je kemi adresu si Parti Demokratike një kërkes të sindikatës e policisë që do mos dëshmëri sot. Kjo kërkes e jo një akarë për shkak se qeveria nuk e ka kryt detyrën e saj. Me ligjën e pagave e ka goditur policinë duke ja vjekur edhe rrezikshmërin dhe nuk po vazhdon me mbështet institucionalisht policinë e Kosovës. Pra ndaj është dorë sindikata, fillimisht reagoj, e kur qeveria nuk ka reflektu, atër normalisht që ne jemi duke e bo detyren tonë si deputet për të adresuar kërkesat e sindikatës e policisë këtu për mes kësoj rezolute, e cila do të duhej të na bashkonte të gjithve për të japur forcë edhe më shumë dhe motiv policisë e Kosovës. Por, se sa rëndësishme është motivi, e po me 24 shtatorë. Ndonë se kjo qeveri ka pasur qasje diskriminuse brenda policisë Kosovës dhe gjithë pjestarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës që vazhdojmë e qenë në uniformen e policisë. Dhe kjo qasje e qeverisë Kosovës dhe këtyre ushtarëve që bartin uniformen e policisë Kosovës duhet të ndalohet sepse me motivin e tyre, me idealin e tyre është kriju kjo polici dhe në momentet më të vështira, po me atë motiv, po me atë ideal, prapë do dalim faqe bartë. Ju falënderit.